Amortizimi i rrjetit të kanalizimit dhe ujësjellësit në disa nga qytetet e qarkut të Gjirokastrës ka bërë që edhe gjatë kësaj vere banorët e këtyre zonave të përballeshin me mungesën e ujit të pishëm. Drejtuesi i teknik i ujësjellës kanalizimeve, zoti i Bashkim Tola, na bën me dije që problematika ka pasur në disa qytete të këtij qarku. Problematikat gjatë verës kanë qenë të shumta. Ato kanë qenë shpëndara sidomos në qytetet me Maliej, Tepelen, Përmet dhe Kërcyr. Kemi patur problematika edhe në pjesën e Dropullit të Sipërm dhe në pjesën e Zagorisë, të cilat ka qenë fokus i punës tonë. Në këto problematika grupet e punës janë angazhuar dhe nuk kemi patur asnjëherë vonesa në furnizimin e ujit. Është punuar me grupe pune, me grupe emergjente, me grupe të angazhuar nga të gjitha njësitë për të zgjidhur këto problematika në kohë dhe sa më parë. Ndërkohë në stacionet e pompimit në rajonin e Tepelenës kemi bërë punime për përmirësimet e dhura, zvendësimet e dhura në pajisje, të cilat kanë qenë në një pjesë të tyre dhe të vjetëruara dhe kanë qenë jashtë kushteve teknike për të mundësuar furnizimin me ujë të abonentëve dhe kemi bërë të mundur furnizimin e kohë të abonentëve. Sipas zotit Tola, problematikat kanë konstatuar në furnizimin e linjave kryesore dhe dytësore të rrjetit të shpërndarjes të qyteteve. Përgjigjen sa më shpejt dhe në kohë të këtyre problematikave është punuar edhe me grupet e emergjencave përveç grupeve të zakonshme të punës, na thot zoti Tola. Ndërkohë që në disa zona janë bërë dhe zëvendësimet e pajisjeve pasi kanë qenë teje të vjetruara. Ndërkohë, është e rëndësishme të kuptojmë se një pjesë e madhe e ujësjesave në rajone kanë problematika për shkak se janë të vjetëruara linjat dhe kanë nevojë për ndërhyrje dhe zvendësime me rrjete të reja, kanë nevojë për gradualisht për përmirësime në një pjesë të tyre dhe në depo dhe në sistemet e tyre të brendshme të shpëndarjes. Ndërkohë qyteti i Gjirokastrës dhe i Tepelenës tashmë prej kohësh vijojnë të kenë furnizim me ujë të pishëm 24 orë në ditë fal investimeve të bëra në këtë sektor.